Rregulli është që kur fillon me qel behari i qershis, mu vendos katet e mjaltës. Që më dhon është në rregulli pashkruar. Në këtë rregull ka vite që i përmbahen e pse mos më i përmbajt edhe këtë vit. Ups. Të në dy gjusëm kate. Gjusëm kate. Po, mirë është. E këna bu vazhdimin, thurë një herë s'ka nevoj. Këtër një se takë përse dësa jam ta më zhvillu shumë mirë, shumë shpejt. Është çdo ditë është temperatura pak më e lartë edhe zhvillohem me shpejtësi shumë të madhe. Dhe hekëm pak dyllën të përshak rjetët. Në për 7 rjetët në mirë. Thank you.
ty pak masz on tu. Ty jak ale to chodzi za tym pa. Akra. Se mam mi na sik to po, co mi tam prosto szedł. Ma się on porkatet mi altes nuk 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 var. Shriet i hekër të Shriet i hekër. Sa bukur, bukur, bukur. Nuk ka një ndryshë pjesë se çfarë ka bërë ashtu. Okej. Sa të drunë. Është për pak më shumë tim se është të nëzëllë në të të pak rjeti ma i vogër për së bukur. Zhvillohen shumë shpejt tash. Ka mjaft vizë. Edhe i duhet vend. E patëm rrjetin të? Këtë këtë gjithë më kate. Rjeta së është në rejtë? Rjeta? Jo po, pa është shumë është. Të bukur. A, të shë që një por. Ne si bletar, punën tonë për krymë, tash po jetën bletët tonë me kry punën e vetë, qa shumë besoj që e krymë punën edhe ma mjërë se në. Vetëm. Do të pak lutem që të them se mos e zgjidh. Okej. Po.
No, rzekł. Co pak? Parfiszka jest. Skład złapaj sobie, w miarę góra nie jest, to jest odpłon.